Automatikisht, e veç shiqon edhe që të. Realisht ka pasur akuza edhe në këtë studio nga ish deputetë të LDK-së, cilët e kanë fajësuar deri diku edhe Kujtim Shalën dhe emra të tjerë. Kush janë realisht sipas juve ata të cilët i kanë bërë? Unë nuk kam fjalë për Kujtim Shalën, unë nuk kam fjalë se unë nuk po du me. Jo, unë vetëm e përmenda sepse ka pasur realisht deputet, ish deputet, të cilët në këtë studio kanë përmendur edhe emrin e Kujtim Shalës si njëri nga fajtorët në një farë mënyre për gjithë atë. Megjithatë, ju po thoni se janë 2-3 persona. Kush janë këta? Kanë pozita të larta brenda partisë, të cilëve dhe ju dëgjohet fjala? Mrena strukturës të organizimit, ata që kanë dalë mi provu veten, kjo është, a i ke po nej parti në Kosovë që shkon në këtë formë? Del kundër kandidatit, djenë këtu, a i ke po juve që e qojnë gishtat, kryet mënyrë të hapur, që kjo vazhdon, ai vazhdon, vetëm Lidhjen Demokratike. Edhe sulmet më janë vetëm Lidhjen Demokratike. Pse? Pse që kjo është ajo rivali i saj kryesor, që i këtyne tjerëve kundërshtarëve deri të lodhin. Unë besoj që janë pjek, edhe njerëz këta janë të pjekur, edhe këta që kanë dashur me e marrë, që ky Hoti nuk kanë njëri që nuk e din. Ka shkel deri në shtëpi të bardhë u shkua. Është emri i Avdullah Hotit njëri nga 2-3 persona po, që janë përmendur. Njëri po faktori, ai është po ka mbrapa tjerë, pe Isa Mustafa ka pas rolin kryesor këtu me dirigju këta ka më shumë. Pra Isa Mustafa, Po Isa Mustafa ke po 2 ditë kur u lajmëru. Një dy ditë të lajmëru, çka me bo, po, i kallzoj pak, çka me bo, pak si më rrotlla. Se kam mbijetu në politikë edhe në komunizëm dhe në tanë edhe, e, tonë ti bërrot. Ti bërrot, ti që, ti sjell, ti psjell, ti psjell, ti sjell, ti psjell, edhe PDK, edhe PDK ka bërrot. Pra po thoni se Isa Mustafa është... Jo, PDK, po po them, po ku qashtu. Isa, ky Avdullah Hoti, çka ti thot Isa Mustafa, mos ha bukë, më tha. Mos shko te gruja, sonte le nesër më shku. Ku do e dërgonte Hoti LDK-në në rast se do e merrte drejtimin e tij? Interesat e veta janë, do të do të provon, e provua 5 vjet, 10 vjet, se po interesat. Po në rast, po flasim në rast se edhe edhe rrethi do e merrte, çka çka do e priste Lidhjen Demokratike të Kosovës në krye me Avdullah Hotin? Do të do të do të bënte një grup çata ça jetë, që çata jesin, edhe 2 3 shkon 7 8 edhe e ky e shtyn, vetë është me çata grupe i vyn 7 deputet dikuj, e shfrytëzon ai ministër, ai diçka çka i vyn, Dhe ku del, ja e le tjetër ku, jo kry puna. Çka çka ka më bo tjetër? Grupi interesit e ka qëto, interes, nuk e ka partia jashtë vetë. Mhm. Megjithatë, çka konsideron? E ky nuk është i padijshëm, ngam, po. Tash edhe njëherë, nuk është i padijshëm. Nuk është mirë, e vlerësojmë atë qetësinë e tina, edhe dijen e tina, po jo për mbrapsht. As tina, as të kërkujna, po. As të kërkujna, veç të marrë. Faleminderit se përdorim në gjithë këto, faleminderit gjithë të cilit që ka punu marë e punon marë. Ej, sinqeriteti, sinqeriteti, pastërtia, kësaj radhe ka fitu. Zotëri Ana LDK-s. Ej, nuk ka pas pikë sherri, nuk ka pas pikë sherri Lumir Abdixhiku. Po. Para se të kalojmë vetëm që kjo ka fitu. Krejt kurthat jërkun ai me hup. Por a besoni se do të vazhdojnë të gjitha këto skenare prapa shpinës së Abdixhiku dhe të tjerëve, apo realisht do të unifikohet, do të reformohet dhe të rritet si parti pas këtij dështimi që ka pasur në këtë zgjedhje? Një person, një kandidat kam qenë për deputet, jam kon jashtë politikës prej Rugovës, me Rugovën jam kon i 13 që më ka afru gjithë afër, jam ka afër tij me familje, me krejt. Unë shumë besoj që kësaj radhe do të i ka thirrë mu bo unifikimi edhe do të unifikohen do të ecën përpara. Ai që ka qëllim me lon, që si ka dalë, s'ku mujt mi kry punë, ku i ka thot dikuj, ai mund edhe mi lon, po na Lidhja Demokratike s'nalet. Do të më organizu, ka njerëz tjerë, po qëllimi nuk është mi largu asja. E qartë. Edhe mu vlerësue si praktik demokratike në Kosovë, që se kanë tjerët. Edhe me i thonë, unë i kisha thonë, me konë si në po ja konë, që tu ti, ej, dhe fjalë tua janë të mira, edhe pse më ke kritiku shumë, edhe pse të mira janë, tu duhet po. E qartë. Që s'do me nejtë, që kemi po. E qartë, zotëri Geci, fakt, unë desha dhe ta shtroja.